Greqia dhe Shqipëria ranë dakord që të shkojnë në gjykatën ndërkombëtare të Hagës për zgjidhjen e çështjes së zonës detare. Mediat greke e pasqyruan gjërësisht vizitën e numrit 1 të diplomacisë në Tiranë, duke u përqendruar më shumë në agjendën e bisedimeve dhe takimeve. Por Reka Themirini, nëpërmjet një redaksionale, i ka bërë një analizë politike çështjes së detit, botuar më njëherë pas përfundimit të konferencës së përbashkët të Ramës me Dendias. Kjo media thotë se Athina shpresonte të rrëzonte vendimin në fuqi, që ndalon Shqipërinë të jap milje detare vendit fqinj. Këtë mendim e bazon në faktin se në vendin tonë nuk ka gjykatë kushtetuese. Kjo media, duke cituar burimet e saj, thekson se Athina dhe Tirana nuk kanë pasur asnjë impenjim të përbashkët, pra asgjë nuk është shkruar për të zyrtarizuar këtë vendim. Të njëjtat burime thonë për Kathimirinin se çështja e hapjes së bisedimeve me Shqipërinë për antarësimin në Bashkimin Evropian është përdorur si presion ndaj Tiranës. Në analizë përfshihet dhe Turqia. Sipas medias greke, Ankaras nuk i intereson që të ketë një zgjidhje mes Tiranës e Athinës, duke aluduar për një bashkëpunim politik me vendin tonë. Për këtë merren si shembull projekte turke në Shqipëri. Kjo media përmend Pashalimanin që mund të kthehet në bazë ushtarake turke. Ndërsa Athina përgatitet të promovojë zgjerimin e ujrave territorial në detin jon, nga 6 në 12 milje detare, mundësia e zgjidhjes së mosmarrveshjes me Tiranën do të çonte në një dekurtësi të plot për zonat detare me të gjitha vendet fqinje përveç Turqisë. Për të u theksuar është fakti se Kathimirini dhe media të tjera të rëndësishme në Greqi nuk kanë shkruajtur për protestën para ministrisë sonë të jashtme, organizuar nga Partia Drejtësi, Integrim dhe Unitet.